E nalëm tingujt e kësaj këngë për ta pranu edhe telefonatën e parë për sonte. Alo, përshëndetje, mi mrama mirë se na erdhe Bacjen Ver. Me mama përshëndetje nderuara Lule. Ju përshëndetje me zemër nga Barileva Heroike si gjithmonë. Juve personalisht dhe stafin e mrekullueshëm të Radio Zëri Lira. Faleminderit shumë Bacjen Ver. Po si po kalon, a je lodha çaj ki hallet a dertë ta? Po bukur, Lule, bukur jemi, bukur po kalojmë, sot ka qenë një ditë e vrant, po neve fshatarëve nuk ka që na ndalë, kemi do të vjelëra të vjeshtës, do patate, do qito, kemi vrapune për ara, sikur që pësat Isaku, edhe unë gati, po mënohna më shty me të rritë, po duhet, po ma bojnë djemë, po të shëndet e kje, po mire kje, po shëndet që shjo, për me shëndet, isha shku dikun e fa pikniku, dikun po duhet, po isha ka. Bacjen Ver, për zotën edhe puna është e mirë, se njeri sa të mund punon, është mirë, se për zotë bol jisëm pa punë, plaku me thujna mërë zëta këna punu në herë, se koha shkon edhe vitet shkojnë shumë shpejt. Me të vërtet ashtu Lule është se po bëj shaka se me të vërtet na të më shumë që kemi punuar gjithmonë, se tash çdo njeri punon, punë të leta nuk ka kurgun heq, po me po me undal e mos me punu, mos me dal në bashkë ose në arë ose dikon, me të vërtet njeri pa qefet, me njerë smuhet, kështu që është puna nuk i bën asgjë, njeri veç ka kalit, kështu që kam punu baballarët e tonë, bile ata nuk kanë pas as transport, as kanë pas kërë, as kejt, shemë të bëjnë shku me orë të tëra në për puna, kam, edhe kanë qenë të fort, e sot dhe me të vërtet, sot jemi bo, si kur ata zojtë e qure, si kanë thonë, me shku deri në shitore, i hyp kërët, ja bicikles, ja motorët shkon në dugoj, kështu që është shëndet me hec, po mirë është mirë, kryesore Lule mirë, edhe me familje, mirë jam deri dikon mirë, kështu që vendosa është kyqem se me të vërtet më vram, ndoshta ke pa një koment e kom shkrua shumë vonë, të kërkova edhe falje, se s'mujta me shkru ma herët, isha i zonë. Edhe unë të kërkoj falje se kum pas mbyllë misionin edhe nuk mujta ta lexoj. e pas, e kuptova Lule, po nuk mujta se me të vërtet këto janë punëtorët, janë duke punuar një vend, janë Mitrovica atje, kështu që po vinë goxha vonë, këto tani nuk mujta të kyçna ma herët, po ka qenë shumë emisioni mirë, ka qenë temë shumë e bukur, kështu që me këto tema Lule lumt se me të vërtet për i shtjellon bukur, po neve shqiptarve nuk e di. E ndëgjohën e temën, për i bje pak si shkurt, me të vërtet Lule, neve shqiptarve në ka shpërla truni krejt, të pe në gjarën që ka ndodhe në Gollubaca, në Gollubica, nuk di, të Malisheves, sot në gjarje tragjike, me kuptu edhe bota, se me të vërtet na nuk po duhet njëri me folë se kur thëjsh në atëhere kanibalista, me të vërtet jemi po sukur që thëjsh një me kanibal, nuk e vlerësojmë njeriun me 50 cent njeriun, a është tragedi e madhe, e lexova e drejten me thonë më kam brengos fort që e shkruva bili, po shkun ato farë komentet ma herët atje që ndërprive, se kjo nuk di Lule, këto krejt, edhe se janë fajtor këta njerëz që nuk kanë tru me të vërtet, nuk kanë me ba atë farakti, para 2 dite thaj këptek baba, tash edhe ata dy vëllezër, ata kishtë në qenë jashtë, nashta e pe komente që po shkruajnë, krejt Facebook është ngjarja e tyre që ekziston, po këto Lule fajnë kryesor duhet me ahudh gjykatës
lule momentalisht gjykat nuk kemi. Këto akte vre lule që bëhen, ndoshta për bie dhe shkurt, këto akte që bëhen nuk ka nevojë procedura që shkojnë për shembull gjyqësore procedura. Ai pedenti me çfarë rasti që ka vepruar e ka ardhur kjo far nga tërrese, kjo far ngjarje, çka pes gjatë me vite apo përfitojnë këta njerëz e këta advokat, a çka puna nuk e di, se këto akte, si këto dhunat ndaj femrave që janë atja peshef që me vite shkojnë të gjykime, po nuk i e nevojë me kështu, po gjykohet drejt për drejti, të erit që mos gjykohen drejt për drejti lule, kjo nuk ka mundal. E me të vërtet, na jemi dal. Bacenver, unë jëmë trondit dje kur e pash atë vajzën pikrisht në Lirida që në të atje që e kishin myt dikush. Edhe po e gjakove se vajza 25 vjeqare studente, kur sot edhe këta dy vëllezër para pak dite edhe një person që u vrat edhe ai dhaun dhe razdi qa ke që kanë shku për darë së mat jemi thirme, veç me të vërtet është merë. Vetëm këtë jau 4 viktima pe durës njerit. Po, ashtë dule se kjo është tragedi. Kjo, une, apet po thëmë, kajtë këto gjykata, po na me të vërtet, na e kishëm pa ditë vetëm tutën, e ata të mbajtë akademik të aty në derrave, se s'pejo përmeni emrave, ata kishim pa thonë shqiptarve, po që jepi armatim, ata e mysin njën i tjetrin, nuk ka pas nevoj, as lufta se ndyja zote t'ja peshef. Ja peshef mrena jave, se më të bëj 3-4, kjo është merë. Drejten, me thonë, nuk di dhe i kur dhe të nalën, Këto po na prekun le këtu shemë të bëjnë në vendin tonë, po ndëgjojmë bre lule për jashtë me njëherë ende pa u krye procedura shemë të bëj e matjeve ato, anë monë botës po ndëgjohet akti jojnë që ka imi ka bëjme. Këto nuk di kur dhe të nalën. Kjo është për muqmen, që është një fjallë. Që është lule. Se e të prova ndoshta lule. Ju, Bacenver nuk e të prova asë në herë, edhe të gjusi pari jemi në fillim të misionit. Unë të falenderoj që gjdo herë gjanë kohë edhe nga vendi i punës dhe gjdo herë jemi se ordër. Faleminderit, po lule të e pe dhe rastet e këtyne zotrive edhe 2-3. Ato me shku me vizitue e pash, ishin shku bashkë nodën e qështu një fjallë e kolozve të Kosovës, qështu një fjallë ishin shku me vizitue, ndoshta e pe, ka i për cjella i, se nuk pe zgjati, se gjithë njone e ka pa e din, këto duhet, a i mos me shku në ato farakse, po duhet me marë masa ndaj që ty në veprime që po veprohen kështu e lule. Ato nuk e bëmen, heq shemë dhe bëj, jenë bon njerëzia, sukur kur i mytë zojt pulës, po zojt pulës me a hjek shemë dhe bëj një pule, 2 zoj ose 3 zoj, njëtë pjesa, e jo ata djem, ata, unë e pashtë në foto, shumë më kam brengos, shumë më kam prej. Lule të falenderoj se merë pjesë dhe dikush në telefonata, të falenderoj nga zemra, i përshëndes të gjithë ta telefonues që kyqen pas meje, i përshëndetin nga zemra, ndoshta nuk e te prova, ndoshta nuk vola, pak me nga smu kërkone me nënqmue, po për na prek gjdo njona në gjari për na prek në zemra tona. E natën e mire të falenderoj për zemrësisht. Natën e mirë, Bacenver, gjithë mirat respekte nga ona ime pun paludhje të në të. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë. Të ndëruar dëgjuese kishëm edhe një vërpallëzim nga Barileva Heroike, ku e falenderoj ishte edhe telefonuesi i parë, pas pak do të marrë edhe telefonues që kanë provuar të na telefonojnë, por ishte linja në zonë. E lexoj edhe komentin e Sherife e Jupës e Qirit, ku s'pari e përshëndes e falenderoj si çdo herë që është bashkë me ne, shkruan tragedi mos vet. Shkruan Nazif Zilfiv, janë gjykatat e korruptuara, prokurorët të regjimit të hajnave, derisa këta të jenë në gjykat nuk ka shtet. Falenderit shumë Nazif. Skënder Hasani shkruan, s'ka
gjyqësi, s'ka siguri këtë raste, do të vazhdojnë derisa nuk ka gjyqësi. Faleminderit shumë, e kam edhe një telefonat, ku do ta marr. Alo, përshëndetje, mi mbrëma, mirë se na Alo, mi erdhe. mbroma. Mi mbrëma, Femi. A jeni mirë seni? Mirë, faleminderit, mirë. Mirë, ti si je? Mirë jemi, mirë. Po punojmë ka pak shtu, na punë të vjeshtë, si tha ai zotëri për para. Si na plesimi bo më të fortë se sa do të tritë. A mo këto është, vjeshta nuk shirët kush e sa punon. Po gjithë duhet me punu, edhe na në fshat jemi kështu gjithmonë të zonën. Po mirë është puna, mirë. Po djeta t'ju përshëndes. Basi ndëgjova atë zotëriu në veri, Po, për këtë jemi trondit me të vërtet tepër i merë trondit. Por po ndëgjojmë për çdo ditë gati po ndodh diçka në javë, barëm një ndodh. Kjo është dule për të trondit. Me të vërtet na jemi shumë prekur me këtë këtë. Muaj nuk po më çudit. Si unë me thonën, me tregun e drejtë të nasion, ti vetë kini me thonën, po dhe gejmë gjysh ku ta ndëgjojnë, kanë me thonë, ke ka gënjeshtër kjo. Pi luftës e tek nena në lugin tonë, një rast e kemi pas. A më beson? Pi luftës, si u kry lufta, një rast është kry. Edhe s'ka pas tjetër, nuk di këtu konë fajtorë, të na. Mira më një po tonë. Be po të bëjë se të na bëhet darë, ma bëhet çka bëhet pushk, nuk krys. Ka pushk. Mund me krys pushk, ko se kallet një shtëpi, bëhet një telashe dikond një rrezik atëherë. Për ndryshe nuk ka të krysuna. Unë e pushate, unë e ngjellan vishpeshën, prishin shkojshën, ta ka është pak ma ndryshe të ju. Po s'po di qa me thonën, na shqiptarë, unë dhe mërfit, shombre, për një kashtore, 2 vetë më vra në shpe, kjo më shtranë. Nuk di valla, unë s'po di qa me thonën, po vjen shumë keq, i kum lexu, as nuk kum di qa me shkrujt në koment. Ngushtimin edhe s'ki qka thot, po ndashtë është edhe tepër, nga pse e bojmë sonte, po s'po bojmë tepër, se se nuk është koha ndashtë me bona koment për këtë punë, me gjithë se nuk është kompetenca tona, ata kanë dhinjtët e veta, ata familjarë, po na pishprejmi ngushtimin edhe gjithë shqiptarëve ku janë, ne të mbledhin dhe mend dhe ne të bohën pak dhe ne të vedisohën dhe se nuk bëhet betit se ta thot një vëlla një fjallë tanë. Unë e vetë, apo ndimi lule. shumë bukur po dëgjosh, vetëm po të ndëgjoj me vëmendje, vetëm vazhdo. Amo kjo është për çudi, për çudi valla, unë kur i ndëgjoj këtë raste, ka te ju që ndodhin. Besom lule, ndash beson, ndash mos beson. Unë prek na sikur kënë në familjen teme, në fshatin tem. Po bëhet mëre për gjithë ditë, e i për gjithë ditë bezoj, unë për gjithë ditë. Hadi ma ato që desi për dite, edhe dhe ato. Amo këto që vrahëm, këto nuk u mujnë për vallet. Femi, problemi është se në trujet shqiptare, nuk po tham për të ju se ti e ceke që prej mas luftë ka ndodhur vetëm në rast, pra në Lugin. Po për shembull, a ke po para javën e kalune në Shqipëri ka ndodhur disa vrasje, ka ndodhur për një kafe, për një ekspreso, ka ndodhur për një fotografi që ka dashur ta bajë dikush me një kali ato. E këtu janë diqysh të farë raste ndodhin pa kur gjë bre, pa pik kuptimi, nuk e din njëri as pse ke vra njërin. Vetëm pse pëndzirë takën një altipe i peshuke edhe pi bi njërit që shetsike dhe bacen verë me 50 cent ose 80 cent e blejnë një fishek edhe pja me rritë një personi ose 2 ose rasti i sudi që është shumë rast tragjik, shumë rast e ranë, 2 vëllezër për shembull me shku të merë. Qysh dihen atë shtëpi, ata njerëz. Plus kush i ka vra familjar, dhënre, burri i motres apo i hallës, aty besë se lexova. Ama familjarët mes vete është me të vërtetë është tragjedi edhe është merë.
të merë. Seriozisht, s'ka pas faje që i kanë qitë këtë fjollin truq për laun edhe hajvanat, se për zotën ju në bon madzi se hajvanati nuk e vret as viqin e vet, as nanën e vet, as lukën, as... Jo, nërmje vete nuk vrahen, një qarrin, një ahër apo një shtall ato, as një nërmje vete nuk vrahen. As nuk thirën me brina. Nuk di, lule, tjena para lufte ka pas këshirase. Dhe tjena ka pasën para lufte. Pi lufte të knena, mos ka bova ki thash, vetë se njërë, me gjithë e njërë, unë e këmë gatë kërë kom, me ke këmë pas, ato i ka ardhën që shtë ju ka ardhën, amo, bashkë e jo, unë e me të vërtet e shumë, unë e marrë shumë nga të zemrës, besom, ashtu jom, ku me ditë, ndashtë shumë ka njëre, pse jom ashtu, shumë i marrë gatë, po kja, buhet marrë për një lavë goje, mu vraj njeri, kjo. Unë e që ditë, nuk di. Mos e marrë mi kohën edhe shumë njerëzve aty, filon. Po valla, lule, unë për veti, për të thonë, shumë rënë ka ardhën. Kjo, jo një ditë, po shumë ditë kjo, t'ishtë një herë ndohë, se mund me ndohë një herë një rast, mund. Amo, shumë bonë, nej. Anë edhe sa, ku me di sa ka në vo, se të mbledhin mend aty të ju. Pendimërë unë për një kankë në këndohet, unë e shabë që hindi kënë, aj brrrr qesim, të na lule nuk ka pushk. Beje po të bëjë që pushk vetë i kënë. Te ju Fehmi funksionon shteti, edhe pse na ja kemi natë edhe janë armiq tanë shekullur, por funksionon ligji, funksionon drejtësia për këtë arsye. Amo ka rend, hiç nuk u zonë. Pikrisht. As komunikacion nuk u zonë më vose shqiptari, kemi në politë, kejtë në komunikacion, kejtë tonë tjonë. Amo nuk ka, adi që gjithë sa mirë, ku t'i fole Shqipaj. Thot shumë mirë, thot shqiptari, thot me këto pise zonë mirë. Po dhe më konë sërbe dhe i respekton. Amo te ju po mjenë serive, kej shqiptarve, ndërvjetive me bo, kështu vlasë një me bo. Kjo është tepër, lule, mos ta boj tepër apet se dherë sa bale muj me full më në për këtë rast. Në dërtet jom prek shumë, po inshallah nuk bon më vaki, në dërtet, ju shprehin ngushlima se i familje me gjithë se nuk e ndëgjojnë ata, po një ta ndëgjojnë gjithë shqiptarët ka jonë. Lidh me i vremen pak, dhe disonove pak. Mos e knashnive, se këta menjerë po thojnë, këta menjerë lojnë e japin, unë i ledhët e këta menjerë, i mori lojnë të juve e transmitojnë të na. Po, normal, ata hasret lijan, ma dojnë me po shqiptarë që po grihen në zvejti. Ja, valla, lule, ju përshëndesë një herë, se jam i revoltu në të vërtetë. Faleminderit shumë Fehmi, respekt nga ona ime. Shumë natën e mirë gjithë mirat. Faleminderit. Të dashur dëgjues, kishëm edhe Fehmi Jahiun nga Presheva, do t'i lexoj disa komente por para se të shkojë përshëndes e vendasin Abedin Berisha Drenica që tashmë është bashkë me ne. Po ashtu Njazi Ferizi, përshëndesëm Recep Gashën dhe të gjithë dëgjuesit që janë këto në live stream, edhe në herë janë të përshëndetur. E shkrua një koment që absolut nuk pajtohem hiç unë si Lule Shabani me Remzi Beqirin. Krejt i kena në RSK 2025, vrasjet ndodhin çdo kund në për Evropë, nuk ndodhin veç në RSK 2025. I nderuari Remzi Beqiri, që 28 vite jetoj në Republikën e Bayernit në Gjermani. Hala as edhe një vrasje nuk e kam dëgju që ka ndodhur. As edhe një vrasje që 28 vite nuk ka ndodhur as një vrasje që to. As një vrasje që e ka vra vlau, migja vlau, dhanri vlau, mikun, burri grun, as absolut. E në Kosovë, me 1 milion banor, që nuk janë 1 milion banor e dizen që jetojnë atje, kur nuk janë, as 800.000, dëvrahen për 4 dit, 5 vet, 6 vet, kjo është merë, edhe ky koment i yti është i mirë se ardhur, por mu pajtu asësi me ty heq, kërkon heq. E lexoj komentin e radhës nga Elfejtja. Se pari ju shprehin ngushëllime familjes, na nuk kena gjykat, se janë edhe pa shkollë edhe të korruptuar. Askënd se dënojnë, por se mos me dal tjetri me vra, por derisa nuk jepin dënim,
Dënimi i merituar ose me varje mes qytetit nuk do të ndalen këto vrasje të merë. O Zot, vedisoj këtë popull se kanë rrethit krejt. Faleminderit shumë Elpete, faleminderit shumë për këtë koment. Flamur ka sumaj respekt edhe nga ana jonë, mirë se erdhe. Osman Zekaj, përshëndetje nderuar, mirë se na erdhe. Lavdosh Plaku, përshëndetje, mirë se na erdhe. Faleminderit shumë. Vazhdoj të shoh pa kam ndonjë koment rreth teme. Jemi mësu veç me kesh në RTKS Kosovë 2008-2000 bani diçka e sheni e ka gjykat e aska. Jalla nuk ka gjykat. Absolut me pas gjykat, pasha zotën, vrahet njëri edhe dënohet 4 vjet edhe del, gjykat nuk ka. Hajde vrajën Gjermanit e dikan edhe këqyrë sa dënohesh, ase shka në Amerikë. Qesin atë kërrikën atë mirë të shtërngojnë dhem, të një të kalzeja ka gjykata, s'ka qëfaro gjykata. Jo, morin dërun, jo. Me to Katalina, përshëndetje, respekt e dashur, mirë se na erdhe. Hektar Bushati, po ashtu një përshëndetje dhe nga na jënë. Kete tek unë, nga unë s'po punon son të gjithë, se ju përshëndes të gjithë dhe emër për emër, me në kryet të ndëruarën Lule Shabani, i ndëruari Hektar, ti me siguri je ky që pak ma herët që shkova që ndërpreva se çdo gjë duke shku në rregull, por edhe komenti yt ka ardhur, mund të vazhdosh të na dëgjosh edhe të na shoqësh. E Beli, përshëndetje, mirë se erdhe. O do njerëz janë në formë të shtazës, nuk kanë tru, pajtuhem plotësisht. Se shtazët kanë tru ma shumë, se as nuk mund ju jep me hangër, as me pi, kur ngihen atu. E njerëzit mazi se shtazët janë. Mi thonë shtazë për zotën, është gjunah mi krahazu edhe me shtazë, se janë shtazë shumë të meqme janë. E kam një telefonat, unë do ta marr. Alo, përshëndetje, mirë mrama. Mirë mrama, Lule, Sherif janë telefon. Përshëndetje. Mirë mrama, mirë se na erdhe Sherife. Mirë se u gjeta. Po si e Sherife, si kaluve? A je mirë? Mirë, Lule, mirë, faleminderit ju. Qësh jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit, mirë edhe na jemi mirë, po kalojmë, po për zotën me qëto raste që po i lexojna e po i shiqojna në për këto rrjetet sociale, njëri nuk po mund edhe të jetë mirë kur i dëgja këto raste. Po shumë e vërtet, është me të vërtet një tragjedi. Unë se zakonisht rri ma shumë ka Facebooku, i ndjekja se kur e këshira, thash çka ndodhin te to, kur e pash një vajzë 25 vjeçare, me të vërtet me shumë keq, ngushëllime familjarëve, tani rasti i ditë ma vonë, e pash këto di vllaznit kishin shku për ngushëllime për babën që i kishin rrojet. E thash çka u bë, çka ndodh me na shqiptarët, çka se kuptoj absolut jo. Çka janë këta njerëz që na vrasin neve mas shpine? Çka janë këta njerëz faktikisht e fshtin dhëndrin shtëpi si e vladin ton, si fëmijën ton, ja fal një jetë, ja fal një shpirt, ja fal vajzën tonë, edhe nesrit ose mos do viteve të kthehet me t'i vrat digjemt, kjo është me të vërtet shumë e dhimbshme. Shumë e dhimbshme. Deri kur na do vritemi kështu mas shpine, se di, s'jam të i kuptu. Nuk e di, unë jam befasu se ne përpara jena kanë të kupun e dim tonë, si nga Turqia, si nga diskushi. Nga Serbia, po tham kështu, që na kanë vra, na kanë gri, na kanë dhunu, na kanë masakru, mo që s'kan las sen, sen pa mo që në të kuhen kur kanë qenë masat e dhënshme pikrisht i kanë shti njerëzit me përbin qka o një sen, apo do thika, apo do briska, apo do briskalica, apo do qka jo. Po përbi pi bishave, e sot bisha jena bo në ndërmjet. Po, e sot krejt ato përjetimet tona të kalunet, sot po në ndodhin me zvetit, vrohen vlezërit, të vret djali agjes, të vret djali agjen, të vret dhëndre, nuk e di unë për... Nuk kam koment.
Dëbetona, s'kush. Sherife, unë nuk kam pas një jetë sante me majtë emision, se që është e kum lajmëru se ngarkes jam këtë javë dhe javën tjetër. Po, Kam besoj. shumë ngarkes, por më shtyni ky rast tragjik, Po. kur e pash Po, që para 4-5 ditë ndodhi rasti që e vran ato që ishku mi tjenë darsëm. Ndodhi rasti dje që aja vajza pikërisht Vajza në që- Tetov, ndodhen Tetov. së të dy raste edhe maran dë vlezër dë tri, pej kuj, pej dhandre, unë pe fasova, thash, zët, thash, Është me të vërtetë. leja u Inshallah, met në more kry Zot, Është familjarëve. rasti i fundit që e ndëgjojmë, është rasti i fundit që e ndëgjojmë, inshallah nuk përsëritën këto sene, se thash sot gjisha ime gjithë ke thotë me gjishën ta titut është gjithmonë edhe këmishës që e ke vesh. E tash jam të u kujtu dhe të analizu pse ka thonë këtë fjalë. Do me thonë se më varet çfarë ke ti mas shpinët, çfarë ke në trupin tonë, çka mendojnë qerit për ti, se fika dhe arma është shumë e kollajshme për me nxjerr, ama ku do të përdoren ato? Nuk përdoren familje, nuk përdoren shoqëni, nuk përdoren te bashkëshorqi ose te vladi jot ose mik i shtëpisë. Ata janë përdor shembull me serbët, ata edhe unë kisha përdor me gjithë qejf me ato. Ama një vërtet. familje të krijesht i dhunë ose vrasje në familje. Kjo është me të vërtet tragjedia dhe s'di ku është të shku populli jonë si popull, ne jena ndash të dashur, ndajesh jena mikpritës, ndajesh jena ku t'na lepësh ne gjithmonë jena aty. Mirë po për që të sene me të vërtet në ka hije. Është diçka e turshme të thosh se hej, erdhë dhëndri ma vrau gjallin. Faktisht si ngjehet motra ative, me çfarë burri ka jetuar ajo? Çfarë bashorti ka pas ajo? Çfarë familje ka kriju ajo me atë burr? Dhe me thënë sa aja hasmin e pas ka pas në shtëpi, dhe me thënë aji pas ka qenë ma i zi se shkavi. Shumë e vërtet, po nëse nuk e kum lexu krejt raste, kum lexu disa, po krejt nuk e di, a për shembull a ka pas fëmijë ai dë rasti, po ku do t'jetë sot aja motere atyre vëllezërve dhe fëmija, kur dihet që baba i tyre i ka vra për shembull vëllezërit e nanës. Nuk e di, rast shumë i rënd, Është shumë i rënd. Unë kur ta mendoj se një burrë jemi, Zot mos e bon, e as kërkoj, burrë jemi qëtë Altin, vllavin tem, vallaj. Jo Kosova ose Gostivari e Tetova, se s'du t'i tha Maqedoni, o pikën e gjakut s'jalan. Pikën e gjakut, o kam ja pi gjakun ditë për ditë kështu me ja thith. Jo me mit me njëherë, sa ashtu është vdekja shumë e pastër. Mirë po unë si motër, tash nuk du të paragjikoj kërkanit se këtu ka lloj rashës, se këta vetvrasjet e këto sene tjera kanë qenë shembull smuja, kanë që thaj zotëria më herët. Ka qenë dikush i smuj me smuje mendore ose psikike, pa marrë parasysh, ama ti ta vrasish njerin me dorë tonë, valla ja rabi, ku do e çojmë, si do dalin një ditë para Zotit. A kanë këto njerëz dinë dhe iman? Ki more frikë Zotin, se ne tash nuk fol se për muslimanët ortodoks ose katolik, një Zoto për gjithë ne, veç një Zot ne kena. Tu që pak se një ditë keme dek, pse e vret njeriun, për çfarë arsye? Ama nuk jam të e kuptu, është me Sherife, të tragjike. Nuk e di, a kemi në këta trashëguese, a kemi gjak, a kemi në i farë që thujnë ana shulship, në ka mbetë ram, pe dikuj, pe të keqes, qysh vrahet njeri për një kafe, rasti i fundit, ose i parafundit në Shqipni që ndodhi, për një kafe. Trashëguese nuk i kena këto, se ti kishim pas një trashëguese, faktikisht para gjeneratave të mia ose tuat, ose do kishim nisë shembull stërgjishët ose para stërgjishët tonë kishim mit dikonin, e kishim vrau ose se keq kuptimin gjithmonë ka pas çdo familje dhe ka hala. Normal, Si vrasje s'ka pas as unë s'kum edhe sidomos që këtu në Zvicër, ku jetoj unë, që këtë rrethin ku jetoj, unë s'kum një shembull që të më vinte tur, ta vrasë burri gruan ose fëmijët, ose që sa vjet, që e thaj shumë që 28 vjet në Gjermani në Bayern, ku tha e ku je. Jo, këto raste në Gjermani, Sherife më falë që po të ndërprej, po edhe në Zvicër kom një që vetëm shqiptarët kanë ndodhur që i kanë vrarë gratë. Kjo, po. Shqiptarët po, vetëm shqiptarët që kanë jetu në Gjermani, ka raste plot që i kanë vrarë gratë, po, e vërtet është. E pse i vrasin, pse ne s'kena shtet? Se si tha ajo Elfeqa, që ta morish e ta vjerish mjedis sheshit, edhe ta shofe krejt një Kosovë ose një
një gostivarit e tovë se, hej, për çka e kanë vjerë, për çka janë të i bo keqti, pse ka bo diçka, se tuta, mungon tuta. Kjo, kete kena na, se jena shumë të lirë, e kom vra dhe kur gjo kërkuj, ku më shku 4 vjetë në burg, ku më dal edhe kur gjo kërkuj, dhe jetoj prapi lirë. Jo, kjo është shumë gabim. Kjo është shumë gabim. Vetë se ne gjithmonë i kena humb njerëzit, pi dorës keqe, njerëzit që s'kan faj. Që kjo lule, se nuk du të marrë shumë kohë, se ka nështë edhe du të gjusë që du në të shprehen e të folim për këtë temë, se boll është një temë shumë i ranë, me të vërtet është me të vërtet tragjike, që ka lexojmë sot, nështë ta nesër në diçka tjetër, edhe këta i kanë harru. Jo, s'harru në këtë rast, se janë të ndodhë çdo ditë. Faktikisht me këta jena të mësu me kalimin e kohës. Ka ndodhë, thot edhe kur gjo, po, për disa është kur gjo, për është për dikanin, për atë familjarin, se ja ki gjithë shpirtin, di fëmijë, burri, edhe kjo është tragjike. E ajo tjetër, ajo vajza 25 vjeçare, studente, ne sot munona, investojmë të fëmijët e tonë, me çka kena, me mundi, me palcën e shpirtit që fëmijët e tonë, t'i udhëzojmë na për shkolla, del dikush e vret, ose edhe ik, ma e keq që ik. E vërtet. Lule, ju uroj një mbrëmje të mirë, edhe pse nuk është e mirë, po shumë faleminderit Sherife. Ju përshëndes gjithëve dëgjuesët që ke të mrekullueshëm, e ju uroj një mbrëmje të mirë gjithëve. Inshallah, more Zot më qoftë që këtë lajmi i fundit e sotshëm çka kena ndi. Të falenderoj shumë për telefonatën, faleminderit shumë për bashkëbisedën, kalo bukur në vazhdim, shpresoj të dëgjojmë edhe herave tjetër, por ju me kësi tema prekse dhe temat që me të vërtet po ndodhin të ne shqiptarët, inshallah kur më nuk ndodhin. Të falenderoj shumë Sherife. Natën e mirë gjithë mirat. Pra, të dashur dëgjuese kishëm edhe Sherifen, ku e falenderoj. Pasha Zotin, unë jetoj në Itali, veç ju më vra, por asë më rreh kush jo që të ku jetoj. Bravo Abedin, njëjtën gjallë thash edhe unë, se dikush po thet kallaj. Turpi që vrasit asë Zotin nuk pajtohet me vrasin Zoti hiç si hiç. Shkoj, unë do t'i marrë telefonu se janë duke pritur. Dhash Zoti mos dëgjojna kësi raste, se me të vërtet raste shumë të rana, sidomos për ata familjarë. Po ka ma zaval sa janë anë për një javë dhe 3 viktima me qitë për shpije. E kam edhe telefonatën e radhës. Ale, përshëndetje, mi mrama mirë se na erdhe Vilsan. Shqipëri lori për ju të gjithë për respektuar dhe në mëmë për të gjithë. Vilsan, për më duket ka ke endë në punë? Unë jam shpia për të gjona jo, së në të snarë. Ki këgja shumë zhurëm, një farushtime për që ata dhe thash që e jem punë. Nale veç ushtë me nalë telefonin kretë, se që nërët i kanë para, nërët i kanë për moment të respekt. Mos për nërët të shumë. Heq më së gotë, nuk ka problem. Po, ma mirë është, ma mirë, Vilsan. Vilsan, urna. Përshëndetje, një jetë që vënë me një gjithë. Faleminderit. Dhe gjova para folësët, edhe zonë respektume, e një dhe shumë bukër me këtë qabje, ku morë këtë lajmë në natë thejë, ojë u shmejnë gëshlimë familjes, të tajnë një patonë, të gjithë të kuvit, një patë pushive të një. Fatkesisht ta nuk e kom një oftat një djemët, babën e të gjyshen edhe agjallat gjithë thonë, edhe nanën, që kom gjinat e ime në natume, është lajmë trëndit, lajmë që me ka trëndit dësaj gjithë kombën tonë. Por nivelli i vetësimit të një shqiptarët është Ara 9-0, 9-0. Ne i faqësojmë që kartat, i faqësojmë shumë gjëra. Ndoshta faqësojmë edhe nga një edhe pa drejtë. Nuk besoj se asë në gjykatës apo prokuror që ka shku me thonë ati një moshë tjetër. Kurse do që
njerëzit po dënohen edhe me dënime kapitale, unë tu dënohen, faktikisht, po nuk e di çfarë ndodhi me këtë shoqëri tonë, nuk e di, vetëm të thonë, jam mbi 30 vite vënë, ka ndodhur 30 vite, ndoshta 2 raste të dëgjuar, edhe ato të hujt, apo kanë qenë shqiptar, apo kanë qenë Oslandera, ma shkurt hujt, se nuk më ndodhë, shumë të gjuhë po që më ndodhë me si raste, ishte i vazhë të vlosë në barë, është e rangë, është e fatalishme, është e rëndshme. Ja, po dëgjona, jo. Po dëgjohesh, po kika një herë ndër premje, por unë po dëgjoj, por Nazmi Ferizi thetë unë nuk po kuptoj hiq Vilsonin. Po kika një herë shkutje për ata. Merë dikon lidhje, kështë në mas në dëgjusë. Okej, Vilson. Okej, Vilson. Okej, të falenderoj, lajmëruhesh ma bon, hajde, to. Kërkoj falje, por me të vërtet nuk u dëgjoj ke mirë, se ishte në vendin e punës, ishte duke vozit me siguri edhe për atë arsye, edhe nuk u dëgjoj ke, do përpiqem të marrë edhe një telefonus, shpresoj të kem, pra mos hezitoni e therni, jep në mendimin e juaj, e kam edhe telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Isak, mirë se na erdhe. Mirë, se i gjeta ndërrume. Po si je, Isak, si kaluve, sot? Me dësh. Me dësh, a? Me dësh. Po qa ko treja nina, ja po konoj qka treja veç qa po nina ma zama ke qka ina të një vrasje, mytje, me zveti, ala. Ma zama kesh për neve. Ma zama keq pasha zotën. Se përse të di shka ha me ndërrume, vish ma zama kesh. Isak, qka dhe në thua shti, kur do vedisohem ne si popull shqiptar dhe mos të ketë vrasje? Familjarin të vret, se kur sot që u vrau nga dhandrët dë vlezërit, qka dhe në thua shti? Qfar mendimi? Ndërrume unë edhe kështu me fsotra nuk jem lorgas, po unë edhe pronë të kom tregu, na duhem dajokin mi kry, për më smengu që unë i tjetërin. Dajokin au ka hjek, tash na me zreti s'dim ku jem. Ma zama keq. Ata mërmenja Isak që nuk është drejtësia kërkon si dohet në Kosovë. Drejtësia e korruptume, edhe pse ligjet në Kosovë janë të aprovu në shumë mirë edhe janë ligjet që në standardet e bashkimit evropian, por asnjëherë nuk zbatohen. Dhe vritet një person edhe dënohet një njeri 5 vjet, 6 vjet, 7 vjet, edhe si ti mon 4 vjet del liri, edhe 2-3 vite ti kaloj me kusht. Çka ta mërmenja? A vrohet njeri për 5 vjet, 6 vjet me nejnë borg? Ndërrume na ligje kijem, po nuk i respektuim. Nuk i respektuim. Se me respektuishin senet ma nëryshe. Pa ndëgjuhëm. Po shumë mirë po dëgjoj. Ligjet janë po të me konë njerës, e me mojt ligjin. Me zbatu urnat. Nuk e di, dhosh zotit jetë ngjarja funit që ka ndodhur dhe mos ketë kur, as mos dëgjojnë kësi rastesh, po me të vërtet për keqardhje, vetëm javën e fundit që 4 në Kosovë dhe 3-4 ma shumë në Shqipni atje vetëm për këtë javë, ma zama keq. Nuk e di. Ndëru me neve në shka i imri me shpresa, me i mëdë. Po dhe po. E këtu është spanjollën, po ma zama keq për neve. Nuk e di, a dohet shteti, organet kompetente, t'ju hinë shpi për shpi, sikur këtë në herë, edhe me ja bon sikur në kohën e Rankovicit, e pote, kimi qit, tak, pushkën altin, senet, mi shti me zërë, qashtu duf me konë, se për zotë shqiptarë
shqiptari ndrysh nuk merr vesh. Ajo shumë e vërtet çka pa ti, po na 10 më na e mund na 5 pa ty është rrim. Se na jem trunin e kem çasi suaj. Neve për më na nol të sanë neve na sta pa ka bëj, po do të më na busu ku e në huxha. Sa të kombune dikuja kombune të keqe, shteti më ma bëmu. Nëse kom mytën e dikun, mu më shtinë nërto ato mi mu. Mendimi jemi. Për në rysën as në ullëm. Nuk e di, ke rasti para 3 dite, 4, sa ndodhe, ai rasti që u shku me thirë për darsëm edhe e vrajten. Pse veç na shqiptarët? A martohet çdo njeri në botë, çdo fes, çdo kom, çdo shtet, çdo kontinent martohen njerëzit. Kjo është ligj prej Zotit. Po kërkun e sak nuk qesin me armë në përdarsma. Të na po martohet filoni, shkujnë, tranohen, krejt dyja, pse po martohet ajarani. Të na e një kong, wow, e ka prej me sakit para 500 vjetë e njone, e në zerraltini, midis tubet njerëzve, ato bam. Qfar trimnije është kja? Qfar trimnije është? Ndërume. Urna? Kum nej ka pak, më karo me nej ka pak me këngëtorë, ti e din. Po? I kum një pi këngëtorëve, i kish pa unë se kom më thonë e ty, bëma për një kongë, për babëna, për vlavina. Po? A ka bon, ka nuk në histori, tha mja bo kongën. Tha e nisi pi të regën, tha dhe qitën kongë. Ata ty e kënu, tha, këj gjuj ke me revule. Tha ta, tha, e nalen kongën. Tha pi thuj, tha pse e në ule këngëtor. Tha ti vetë e vrove, tha kongën e babës apo të vlavit, ta. Me durë të unë e vrove. E na, unë si dhe mos lufte. Si dhe mos lufte, i shohën që thotin e përdorës ma bam, ku e na kona ma heret. Po nuk e di, ku du në më vedisoh. O, i sak trimat ju nduk në luft, ata që ju ka trima i kanë dalë për bal anëmikit, e këta trimat e sudit ka nejt, i në vesh në dimit grave ka nejt në për turmat grave, në për male, në për i dalë unike, në për shtete për rreth që ju kanë refugjat të luftës. E sad e vranë vlavë, migjen, dajen, i mysin vajza që shumët vajza rej 25 vjetë për krishën të tu par pram natën, kështu që me të vërtet për keqarë dhe e mytë burri grun, e mytë djali babën, e mytë baba djalin, nuk e di. Maza ma keq. Ju ndërru me vishë e nanë dhe është e vërtet. Ka shumë pak raste që ndodhen këtu, sidomos në familje, se mund me ndodhë ndë një grupe të kriminale që janë me droge, me alkohole, me sene, kanë mos marveshe, mujnë me vrau, dikona më rejha. E ndërume. Orna se ki shumë zhurëm, Isak. Më jam me dhe shukë që tu, po ti jenë përëndim më ti. Po. Atje, ku jeti, këtu sene nuk duhet, po ata që shi ka njëllë, qëfar mënyra dhëtë me posë në ata është për me njëllë këtu. Pse me të nëzonë, Gjermane që to në alti pa leje, ose që ke gjutë që to, i hanë ku me ditë sa dënim me pare, edhe ku me ditë sa vjetë i hanë borgë. Nuk ndu. Nuk, unë për veti që 30 vjetë gati, 28 i kom bo për 29 vjetë që jetojnë që qytetën halon, nuk e kom një njëri gjallë herë që ka qitë që të dikosh me një pushk, me pa marë pasysh një armë zjarë që ka qitë për pjitë. Kur njëtën tem? Kur njëtën tem? Kur? As për vitri, as për darsëm, as për kanagjeq, as për festa, as për kur gjoheq absolut. E këtu është aja që të na me të vërtet për keqardhje, nuk e di. Isa ku të falenderojnë, Urna. Ja, vdekta veç edhe një pytje. Urna. Se ti je ma pravu, ma pedot, me mujt, qëfar me ndimi kiti që më shamëll me mujt të në parandalu me si je atje jashtë.
E atje ka ligje, po komisionin për këtu. Në Kosovë, mas pari, krejt që ta njerës që punojnë në për gjykata, krejt absolut asë një person ato nuk e kësha lanë. Pa mor parasysh, absolut, i kësha shti krejt, generata treja, generata të shkollune, njerëz të pa korruptun, njerëz ju partijak, por njerëz thjesht që kanë kry shkollë, kanë diuri, e din ligjet, e din senet që shkojnë, se jo doja, jo tezja, jo nipi, jo hala, edhe këtu korrupsioni, jo parja, rishfeti, i ki që ka që ja je, pa vrohet njeri për pare, pa vrohet që, atje, visa, nuk është një muj dit që mëtën ata është në Kallamaq, a ku gjetën mas një javë dite? Këshia ka vro, kështi në orë në Kallamaq. Po ku ndodhin këto raste bre, ku ndodhin bre sa këto raste? Ligji është, por qysh dënohet na patëm llaf edhe me parafalsit. E vron njerin, shkon burg, dënohet 15 vite, i mon 8 vjet, edhe vjen shpe, e ka mojt gjysën, edhe në shpe u liru, a jaroni që hanë dhej, atje s'ka gajle, kjo ka kry 8 vjet gjyqën, vjen ka padai, edhe jeton edhe 100 vjet me familjet vet. Unë njeva dhe Vilsunin ka bisedoj, edhe me shumë me vene pat, po këtu të na, të mija thohë, ligj ko, po njerëz nuk ko. Jo, ligje janë, letrat në Kosovë, letra ekzistojnë të anasenet. Ato s'ka. Njerëz nuk e zbatuin. Ndërru më s'pat marrë kuo ma shumë. Hajzer Kastrati po të përshëndet, po thët respekt për Isakin. Falemderit. Isakun të falenderoj shumë, respekt nga ana ime, kalo bukur me shuk ato e dëgjuhëm herave tjera. Përshëndes. E kom një djallë dëshmuri këtu, pa ko që jam një 2 fjallë me ty, nëse man. Pa tjetër, me knasi. Unë djallë, që unë, Rames Karaqita në telefon. Okej, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mbroma. Mirë mbroma, mirë sënë. Mirë, faleminderit, mirë, po ti si po kalon? Mirë, faleminderit, mirë. Qdo i shokën je, po qëfar rodje e një? Jeni tek Radio Zeri, po, pikërisht Meseli në Gjermani, pra studje qendrore, pranare edhe udhëhecë emisioneve. Jam në Lule Shabani, pikërisht nga Drenica heroike, por si mërgjimtare tash e 30 vite në Gjermani. Tash e 30 vite në Gjermani, mirë shumë, juroj suksese. Faleminderit, shumë respekt. Po, i dërum, a dëshiron të kyqesh në temë, apo jo? Na jem prej komunën Manisevet, fshati Balinc. Respekt për ju, fshatin tuaj, se çdo herë Rames Karaqica. Jam djali i dëshmorit. Lavdi për babën tuaj dhe gjithë ata që dhanë jetën për këtë liri që së të gëzojmë. Edhe ende i bagjetur baba i babës tem, babgjyshi, Hamaz Mola. Lavdi edhe për babgjyshin. Edhe bagjetur. Unë pak të rrëshe me Isakin pat bisedë që tu, u këqëm. Po që shparien këtu, çdo vend të Evropës, ndodhin këtu. Po shkan këtu, të ndodhë të na kanë ndodhë natë tjetën, natë nonën. E këtu s'ban absolut me ndodhë mohishë. Po, e vërtet është, me ndodhë nga anë miko, apo të ishte kohë luftës, apo si shkanë qenë masat dëshme, nuk do të ishte as befasise për janë miku njeri për gjithë shka. Qështë e ki pritë te, për shamëll sot e ki babin dëshmor, e ki babgjyshin ende të gjdo. Prej mikut mund pres gjithë, prej mikut, në të aspekt. Prej mikut në adim, që prej mikut së në pritë kur të mirë. Bravo. Shkanë të ndodhë të gjona në Kosovë, po nuk mund me faqësu prapë, se edhe policia nuk mund me në nejtë neve, çdo polis të krujnë me në nejtë neve, me brojtme. Ligjet janë, gjithat po.
Jo, unë pajtuna plotësisht se policia nuk mujnë, por të pakten shtetit të intervenoj edhe të gjitha armet ti grumbulloj që janë pa leje edhe mos të binë dur të gabura dhe të përdoren për më të voglin fjallët se problem ose nga të rese ti merret jeta një personi apo si shpëndodhen shpesher edhe gratë po i mysin për o bashkërt e tyre edhe familjarët. Kjo është me të vërtet është tragjike, por të pakten kjo për mendimin tim të funksionon ligji, dënohen me vite ose me burg përjetshëm, sa ma shumë raste që ndodhin, dënohen me burg përjetshëm për zoten, kur të shkon të jeton 50 vjet nëse i ka ymër krejt kohën burg, e marrin nasihat edhe këta tjerë dhe nuk besoj që do të kishin ndodhur ka shpesh, se ai ndoshta ndodhin, po ju të ndodhin mbrana javëve 4-5 raste në Kosovën tonë të vogël, sa trua që është. Amo edhe këto raste, pa më keses që pa ndodhin, nuk mune me mos që nuk ban shteti, nuk se dënimin e me tonë e me çdo njani. Dënimin farmaceutia, gjykata ja, prokuria aty, po edhe këtu tash ka fillu, ka fillu. Vëllai e vrava një, bëh mirë, burgën aty edhe këtu. Se për morin, ja gjykata ja lidhje, s'lidhe me pore me ninem. Po, pasha edhe ashtu nuk kënë të shku. Bëndo. Nuk e di, këto në Gjermani më ndodhë një rast i një personi, nuk po tham se armë zjarë ndodhë pak e heq, shumë rrallë ndodhin që dikush vritet me armë zjarë, por me në një thik ose dikun e gjojnë dekun, masanej e gjojnë gjindet edhe dorasi, veç në 20 vite nuk ka dënim për një person që ja merr jetën personi tjetër, e për në Kosovë nuk e di. Inshallah vedesiuen. Ja, valla, për këtu pa të kanë taj se nuk ka, edhe këtu në 20 vite, 25 vite s'ka. Nuk ka. Jo, edhe këtu betë që nuk ka. Se kem rase, plët rase, Kosovë këtu, nuk ka në 20-25 vite si ja merr jetën një personit, 20 vite, 25 vite nuk ka. Unë të falenderoj shumë i dërru nëse s'ki me shtu diçka për fond, falemderit që morë pjesë telefonat, ishte kënaqësi juna, respekt pa fond, je i mirëseardhur çdo herë në emisionet tona, në telefonata, në shkrime, të falenderoj nga zemra dhe ju kisha arru një mbrëmje të bukur. Që më lidhë kur këto ishë, për më i sa këta është më lidhë me juve, për më dhonët, se përbesh që kom ditë një. Faleminderit shumë për Isaki, faleminderit për ju, për kesha që ishte ju. Ju uroj një mbrëmje të bukur të kaloni atë së bashku, faleminderit edhe një herë për telefonatën. Natën e mirë, gjithë mirë. Juve, e suksese, respekt për gjithë juve. Faleminderit shumë. Për adion zërin e lirë juve, ju uroj suksese. Faleminderit shumë. Natën e mirë, gjithë mirat, respekt. Natën e mirë, faleminderit. E kishëm pra edhe mikun Isakut pra shokun atina, unë ju kërkoj falje se kam shumë telefonata sante se me të vërtet është një temë prekse, por po dëshiroj të marrë qysh na kanë thirrë, mos e humni durimin të gjithëve do t'ju marrë, por kështu qysh na kanë thirrë. Me njëherë mas këtij personit që kam në telefonat do të marrë Abdullahin sa ka thirrë për misën 100 herë. Alo, përshëndetje edhe një herë mirë se na erdhe Vilsan. Përshëndetje Lule, për ju dhe dëgjues të respektuar, kërkoj falje që isha në autostradë dhe nuk ndëgjoj ka kurse. Nuk ka gjë, të kuptoj, unë kuptum që i në vendin e punës, mjafton që çdo herë je gatshëm edhe nga vendi i punës, besa edhe me rreziku vetë jetën ato se nuk është e lehtë të vëzitsh edhe telefonash, po unë të falenderoj edhe të kam shumë respekt për ty edhe kur mos rreziko për ne, por je çdo herë i mirëseardhur dhe me kënaqësi dëgjoj na Vilsan. Shumë faleminderit, është nder dhe kënaqësi që jam ndëgjues si me dëgjumin tuaj, po se ç'është juaj.
Lule, ky rast i cili na ka trondit mu si familjar dhe familjen time në shtëpi na ka trondit se këta janë nipat fshatit tim, i kam 100 do të thotë 200 metra me familjarët e ty në shtëpijat, me nanën e tij mrrit të në gjendje. Wow. Sa nuk e kom ditë, tash po kuptoj. Është një rast shumë i rëndë, është një rast që kjo familje betohem që nuk mundesh kurrë prej babgjyshit që një, e deri në ditën e sotit kanë qenë familje pasonik, familje ndershme, familje edukume, familje nord Zotit. Po ja që ndodh një dorë kriminali që ja merr shpirtin 2-3-ve në ditët më të bukura të rinis, edhe i merr në qafë fëmijën e vet. Ta kanë vdek, po ku do rritën ata fëmijë? Qa do të bëhet me fatin aty fëmijëve tash? Ata as nuk janë në gjendje më najtë të dajt, as nuk janë në gjendje më najtë të baba, të familjar të babës, e vërtet. Shumë i rëndë, është një rast eklatant që është i pafalshëm. Ne shpeshher i akuzojmë gjykatat, gjyqtarët, prokurorët. Jo, as një prokuror, as një gjyqtar nuk ka shku mi thonë merre shpirtin. Nuk ka shku. Por ne e kemi fajsu Enver Hoxhën kohë shumë herët. Qa të bo me popullin e vetë. Po më duket që Enveri pas ka ditë se çfarë populli kanë qenë edhe për atë arsye ka bërë ato ligje që ju ka drill edhe fëmijën në bark nënç, ju ka drill kur u përmend emri i Enverit. Po më duket që Kosova ka nevojë marrë dhe një Enver Hoxhë dhe me ekzekutu. Mos t'i fisojmë se ka dënime kapitale me 30 vite merren. Dënohen njerëzit. Po kur ekzekutohet militar midis sheshit Prishtinës, vjen ligji, besoj që kanë mobilizuar njerëzit. Kur e din se ligji e ka armën pa leje dhe nxinët, i ha 10 vjet burg, vetëm për një armë apo ekzekutohet midis Prishtinë, besoj që i vjen mërzi me përmend edhe armën. Ne si popull më të vërtet nuk jem falenderues për këtë liri që e kemi. Nuk jem të ditë me përdor lirin, po jemi tek kes përdor, jo të gjithë, larg asaj, por një pjesë e shoqërisë lule. Besoj që nëse vazhdojmë kështu, ne do të më na ardh turp me tregu nga vim. Do të më na ardh turp me tregu shtetin tonë nga vim, se s'kem me shkam me përfaqësu me kriminalitet, me vrasje, me hajni, me plaçkitje, me korrupsion. Kjo është e pafalshme për ne lule. Se meriton populli jonë këto gjona të shëmtume. Në vritën 2 djemë 3, në familjen e vetë që shkone t'ja merr jetën, të cilët e kanë zhvillu me mund dhe me sakrificë, ajo non i ka rrita deri në moshën 40 vjeçar i ka prunë. Me sa kuptova Vilsan edhe kanë dikon jashtë që jetojnë? Saksisht për njënin vlla që një jeton në Zvicër. Për këta unë besoj që kom nejt me ta, po nuk po më kujtohen, se jam gjenerat pak më shume, po babën të ndjerin që ju ka dek para 3 dite, me 100 herë kom pi kafe me babgjyshtynve. Si kemi arat e përbashkëta lule, kur prashtetshëm bajshëm pauzën me ta. Ka qenë një familje e jashtëzakonshme, agja e tynve është Ober Algoj parë në 68-ën. Nuk janë ta familje halabake e rruga që kanë ardhur tash me keqari po thash, po që kanë ardhur me një kohë shumë të shkurt në perëndim edhe tash mendojnë që gjithçka bëhet me lek. Jo, më nuk merret shpirti me lek lule. Si merret më shpirti kërkujna. Është e dhëmshme për këtë familje që ka ndodhur. Beso familjarisht jemi të rënditun. Edhe si lagje, edhe si fshat jemi të rënditun që ka ndodhur. Se mi pas ndodh dikuj, po kësaj familje të ndodh ky rast, është e pafalshme. Po ja që po ndodh kanë edhe këto gjona. Ju kërkoj falje se ndoshta u bona edhe tepër të thënë dëmbrëmje. Ju, absolut ju, Vilsan. Familjes i shprehin ngushëllime më të sinqerta, besoj që edhe s'na ndëgjojnë, po është një dhimbje që ndaj dhimbjen familjarisht me atë familje, që janë nipat tonë. Tonë non nuk na ban lule. Janë nipat kushive të mi që më rrit me nonë të ndë. Unë në emër të familjes edhe stafit edhe juve ju shprehin ngushëllime për humbjen e nipave, se me të vërtet nuk është e lehtë, është një ngjarje të rënditse, por Vilsan dhosh Zoti që të jetë rasti i fundit. Me dajnë të Smajlën 12 vjet një klasë kom qenë lule.
me vllajën e do të thotë ndaj. Abedini bëhet këtë tjetëri herë në Zvicër, herë në Kosovë, ka nejt, a mo shumë bre djem të mirë jënë kanë, edhe kjo Abedini një. Abedini jef shumë mirë, se është një për tënve, është një për i tëne, do të thotë që ati fshati, një kënë detale, edhe ma mirë se sa une. Abedini është prej edhe këti ngushlime, që i ka dhe pjesë dajve, se tonë daj si ka, po është një për asaj ati fshati, Abedini është prej edhe ngushlime, po edhe një pa i kemi këta, edhe i herë ju kërkoj falë që bëna i tepërt, ju uroj një mbrëmje të mirë, ndëgjojmë radha tjera. Faleminderit shumë Velsan, respekt pa fon, natën e mirë gjithë mirat. Faleminderit. Gjithë mirë, natën e mirë. Pra e kishëm edhe një herë Velsan Prejnën, unë të ndëruar dhe gjusi ju përshëndes të gjithve. Dhe përpiqem të marrë edhe një telefonusë, pra pikërisht Abdullahi, ndoshta kemi këtë se ka telefonu për mi se 70 herë, por çdo herë ka qenë e pa mundur me qenë se telefonatat pa ndërprej e kam Abdullahin. Alo, përshëndetje, mi mra ma mirë se na erdhe Abdullah. Alo, mirë mra ma përshëndetje nga vështërira lule si e se përkalon. Po mirë, falimderit Abdullah, mirë, jemi mirë, po kaloj shpresoj se edhe ti mirë me shëndet dhe po kalon mirë, edhe pse për zotën, kur po dëgjojmë si raste mirë, absolut jo, por çka me bo, do të me thonë mirë. Më të thonë drejtën, sonte e ka rritë kulminacionin krimi në Kosovë. Kjo është merri botës për zotën, jo me shqetësu më shpirt. Kjo është një humbje madhe. Dë djemë para derës shpisë me i vra. Dhonë rritynë unë s'po kuptoj këtë punë që ka ndërë. I pra shprejë ngushtimet më sinqertë të familjes, do është zotit të që sobrë dhe gajret. Unë mendoj që përgjësin për këto krime që jem duke ndodhë, jem bon prokuroria e Kosovës, shteti i Kosovës është fajtuar. Jo përgjësi po dejti kun është fajtuar. Krejt këto arme, ta që jenë të i mojtë në për shpia, nuk ka shpia shqiptare që nuk ka arme, krejt ka norme. Këto du shteti si shtet me marrë një aksion edhe me më shku me jalbu një kontrol në për çdo shtëpi edhe me jalbu marrë këto arme. Këto mungon ligji, këto duhet ai person i cili zinet me armë, duhet mas pakti me avon 5 vite burg dhe me dënu me pore shqiptarin 5.000 euro me jacit. Këta armë jenë të i mojt me i vro familjarët e vetë, me i vro vllazët e vetë, me i vro mëtrat e veta, me i vro gratë e veta. Me të vërtet kjo është mirët. Qa ka ndodhur sot. Ata mërmenja si kur dënimet të ishin matë rrebta për këtë armë të shkrejta që çdo shqiptari ma nuk e di. Apo ju qesin me hangër, apo ju sillin bele, a çka po bëhet, pse jem kaq dashuru në armë na si shqiptar? Pse veç na, veç populli shqiptar? Edhe me shtiku në familje, në vlla, në gru, në bab, në djal, në nagj, ndaj, nuk e di, për çka për kur gjubre, patën mos marrveshje, patën mos marrveshje mi vra dë njerëz, pa nuk u bo mu ull, edhe me bisedu mos zgjedh aja mos marrveshje, po me plum mi zgjedh mos marrveshje, milion 2 familje, këta pa 2 djem, thmin e vet, pa bab, non, tash çka me bon në non e shkret. Nuk e di, unë me të vërtetë sa nuk kam koment, nuk kam fjalë, nuk po kam as pyetje për dëgjues për zotën, çfarë që më befasu Abdullah. Shumë e vërtet, krimi më i rëndë është shembull akoma vështirë se me avro bashkëshortës vet, që ka kriju familjen me to, me avro vllaznin para syve, plus mesa. Unë vesh vajza këtij dorosit mesa aty më qenë pranishëm, kjo është merri krimi, dhe kësha bo thire këtë qytetarët Republikës Kosovës më uqu me bo një protest masive, më uqu këtë Kosova. Kjo është krimi maj madhi, ma kopër që ka ndodhë, kjo të merë bre, kjo unë s'pe kuptoj që ka ndodhë kjo punë. Këta këtë orë me jenë të kalëgjohemi të i mojtë të i vro familjarët e vetë. Të është tu fry, bon mje thë një kongë më kënu shkën në nëzjerë armën, e qëtë, një budallaki, ja shkujnë pinë rakje, po si të gëtë të shkonë ligjës në Gjermani. Që nuk i mojshin norme ta kur ke okupatori fascist terrorist Serbia.
Po i kanë shtinë për në për ku i kanë shef, ku konë se i ka ditë që me gjithë për zotin. Nuk ka leq se këtë njeri që ka bu këtë krim ma kopër, që ka ndyrë somë të kënë, nuk ka leq këj vetë mi u duhë më ekzekutu me përshkatim. Edhe ato se e kësha zgatë, heq me ena nesën e kësha thirë, e kësha qitat jenë Malishev, me të qytetet e kësha thirë gjështë të tortë, dhe gjohë konë gjotë keqës ka pas, mi hjek një herë për gjithmonë, se po të garantoj me jetë, deri sa zvjen ligji, me përshkatim, që e ka pas e mverë hoxha, së konë po dollaj, se shqiptari veç tutën e dina, shqiptari jemi dhe na vetë, një njeri që si për mua një njeri që nuk e din Zotin hak, një njeri që stutet për Zotin, një njeri që nuk e qetë dorën zemër, për mua njeri që është tuta, s'është interesant veç më tut njeri. A është i rule? Shpresoj dhe besoj se po të kishte pas zemër dhe të kishit dorën zemër edhe me thonë, hej, po të ndodh mu që kë rast të vjen dhanë reme dhe t'i vret dith djemë mi për shamëll, kur dije që para 3 dite edhe babën e kanë varrus ata, kanë këtë dikush një familjar dhe tyne. Po të ndodh kjo. Unë nuk e di, aj nuk ka shpirt, aj nuk ka zemër, aj nuk ka shqiptar, aj nuk ka kur gjo. Për mendimin tem, se shumë parafalës dhe shumë komentus shkrujtën që thanë, ju më bosi gjoja, nuk ju më bosi gjoja, se më thash në një shtallë kur rinë një grumbull kafsh, as njëherë nuk vrohen me zvete, as me brina, as kur gjo heq. Për zoten jo, ju. E na shqiptarët po, na shqiptarët po. Që të lulle këtu duhet morë një legjë, mja konfiskua ormet edhe kësha bru, ose kësha folë për kërje e kofojt, o më konkret me i posë qaj që ishtë nëzinë, për pe e vujt dënimin, edhe me forës, jo me koplet që kanë qefi qumë bërgë, po me dënu edhe mënyrë financiare që me shti e me shtre për toke. Plot bre ka norme këta njerëz janë smut, jam i bindur që edhe me drogë janë njerëz se njeri që është normal, njeri që ka një vetdijet plot nuk e bën ato ashtu. Unë nuk po dish, nuk e kuptoj këta njerëz. Plus pe i mysë, 2 njerëz, 2 persona, 2 meq edhe po dal po ike, ende është sa kam kuptu deri sa hina në emision, ende dëra se është narrati, e ka bë vrojsen dhe ka ik nga vendi ngjarjes. Nuk e di, Abdullah, për Zotin, nuk kam fjalë, nuk kam koment, dhe Zotit tjetë rasti fundit, mos ndodhen e mos dëgjojnë a kësi raste, e inshallah familjarëve Zotit javë që gajrejten se në rast katastrofë, rast e ranë, katastrofë. Ka pas të një raste, veç kë rast në ka prejkë shumë. Lulli se s'me zgjoti edhe 1 minutë, që po të thëmë, më ka ndodhin rastet, është gjoku hata hili të momentet, po kjo, vrasi sa ka ndodhë që të tjenë Malishev në fshat atje, kjo vrasi është me paramendim. Vrasi që jo bëhet me paramendim, kjo nuk është vrasi, po kjo cilësuat krim. Rasti na im atina që i vrov grunë e vetë. E është krim, këta nuk dojnë, këto nuk mësh mi qëti vrasi që ka ndodhë, të janë krimin kundër njerëzimit, që ditë në me kërështetë se këta duhet me kryer, lanë të këtyne më të, më të, jepja dënimin e merituam, do që ka lyp, që ka lyp e të zonë, ja po oftojnin. Shka të sendë. Të kuptoj, nëse s'ki me shtu diçka, Abdullah, të falenderoj për telefonatën. Që të gjua, këtë të gjua. Faleminderit dorë Zotit që i shola jetë e funit kjo është ndodhen se bëllë i këna posë gjakmarën deri para vitet luftës gjysa e ma tepër e Kosovë që shkonë hakmarë. Mës vetë kjo është krimi dukuria me shumë tu me që i ndodhë kumbi tonë. Në nëmërë njëzë mërë që të në dorën zemër mërë. Në nëmërë nështë në pej vetë veti. Që është do këtë më ta bu të kush një krem tina njeri o e njeri që njësët për vetë vetë e kur s'ga bën. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një ngushlimet më të sincerta e shprej familjes me të vërtet për Zotin. Na jem të prekun shpirt, si shqiptarë, se ja ata që i kanë shpe atë dhimbje. Zotin u qofë sobër e gajret e natën e mirë shumë respekt. Natën e mirë gjithë mirat, Abdullah, faleminderit shumë për telefonatën tonë. Të ndëruar dëgjuese kishëm edhe Abdullahin nga Vushtëria, unë kam shumë telefonatat e unë pra ju kërkoj falje se po duhet me prit, por do përpiqem të ju marr të gjithëve ashtu si keni telefonu. I përshëndes gjithë dëgjuesit që janë duke shkruar, unë ju kërkoj falje se më të lexoj komentet që po shkruani rreth teme. E kam telefonusin e radhës. Alo, përshëndetje, mi mra ma mirë se na erdhe flamur. Mirë se gjeta, shëndet paq, emision të mbar lule.
Faleminderit gjithashtu edhe për ju shëndete gjithë mirat e respekte që çdo herë kur ka ndonjë temë shumë të rëndësishme dhe prekse e ji bashkë me ne në emision. Faleminderit shumë Flamur. Mendesh qafsh. Flamur, shpresoj se je mirë, me shëndet, familjen mirë, se Po, këgja më të sina dhe gjuhë. mirë, faleminderit Lule, po me të emisionet e tua i ndjek gjithë herë kështu mirë, po prania është ma interesante kur janë këto temat sociale, si kur kjo e sotshme që ka ndodhë, edhe na munemi me thonë që ka të dojmë, mirë po problematika që ndrën tek edukata e shoqërisë civile. Është me shumë rëndësi, edhe po e them kështu haptas, vazhdon kjo për secilën grua që është e pamartume, për secilën vajzë, edhe ajo le ta ketë parim. Nëse një burr nuk përkushtohet për ty, nuk është i përkushtuar as për fëmijët e tu, mos u lidh me ta, mos rri me ta. Edhe njëjta vazhdon edhe për mashkullin që është i pamartuar. Nëse një femër nuk është e përkushtuar për ty, nuk ka rëndësi familja, ti je me rëndësi. Nuk përkushtohet ai për ty, mos u lidh me ta. Sepse po lindin këto probleme. Tashi me pa pas ajo vajzë një mendje të kthjellët, ajo gru që sot ju kanë vrarë vllaznit, ajo kishte me zgjedh këtë problem qysh më herët. Nuk kishte pas nevojë më ardh deri tek vrasja, sepse kjo nuk ka lind tash për tash. Kjo ka qenë problematik e mahershme. Kështu që po e sheh që nuk po jetohet me atë burr, nuk është i përkushtuar për ty, nuk është i përkushtuar për fëmijët e tu, tërheqo, të mos kuptohet divorci si një diçka që është e domosdoshme. Duhet kuptohet nga të gjitha gratë dhe të gjitha burrat se divorci është e drejtë e jotja, ta garanton ligji. Mos e merrni ato sikur gjendje të jashtëzakonshme që vetëm ajo i zgjedh. Jo, ajo është e drejtë e jotja. Ti mundesh me bë ato për çfarë do që ty teket. E sheh që nuk po shkon jeta në bashkësi familjare, tërhequ kërkoje divorcin edhe mos e bër veten, mos e bër familjen, mos e bër atë me të cilin i ke kriju fëmijët për me qenë ajo familje gjatë gjithë jetës me lëndime shpirtërore. Faleminderit shumë. Çka ta merr mendja ty, a mund shteti ti parandaloj këtu që po ndodhin sot tek ne si shqiptar? Po shteti mundet me i parandalu këtu, sepse na jemi si qytetar e përbojmë shtetin, sepse jemi bashkësi themelore e shtetit, pra jemi qeliza e parë e shtetit. Mirë po, problematika këto nuk qëndron gjithherë të shtetit, sepse na gjithherë kur na vin punë të pick, na kërkojmë me vepru shteti. Mirë po, neve duhet me i pas edhe onën tjetër të medaljes, sepse neve kemi edhe detyrime ndaj shtetit. Jo vetëm me lyp, po na shtetit duhet me dhonë. Pra, çka duhet me dhonë? Na duhet me dhonë shtetit atë edukatën e kulturës të shoqërisë civilizume që na nuk na duhen ardh me i pasën shtëpi. Tash nuk e di cili kryetari i familjes është kandidat për me shku me ble një armë edhe me i thonë bashkëshortes ose fëmijët merre edhe luj me të ose merre që montoj atë edhe qeku ki vajin pastrom atë se na duhet për vllaun, për kojshiun apo për mikun e shtëpisë. Unë këtë nuk e kuptoj. Pra neve na nevojitet edhe 1 milion në Enver Hoxha me u kthy, 1 milion le të kthehen, se kjo situatë nuk përmirësohet me asnjë njeri. Kjo përmirësohet me edukatën e shoqërisë, me kulturën e shoqërisë, me përgatitjen e fëmijëve kur ata duhet me u martu. Na si të shkojnë atë blejna një kerr, pa marrë parasysh cili është, na mas pari shkojnë me marrim atë udhëzuesin që vjen me ta, edhe e lexojna se çka duhet me bë me qatë kerr, qysh duhet me lëshu radion,
qysh duhet me bo ata, mirë po na nuk jemi në gjendje fëmijët e tonë me i përgadit për martesë ose djalit ose të vajzës. Ata martohen fushat, nuk e din se çka i pret, nuk e din se ç'është martesa, edhe nuk e din se çka duhet me ndrua ato. Pra neve na nevojitet një mbështetje ma e madhe, jo e politikanëve, pa marrë parasysh se cili politikan është, sepse problemet e shoqërisë nuk i zgjedh politika. Problemet e shoqërisë i zgjedhin njerëz të kualifikuar, njerëz të shkollum e ata janë sociologët. Ata janë që janë me problemet e popullatës që jetojnë me ta, që i din mas mire ato probleme. Duhet hiqemi pe këtij mentaliteti se politikajt pa marrë parasysh se kush është ai. Ai është vetëm një politikan. Sot është politikan, nesër nuk është kërkushi. Pra neve na nevojiten njerëzit që i bojnë 12, 14, 16 semestra të fakultetit edhe të ngritjes tina profesionale për më na hiq shoqërinë pe këtyre problemeve që na janë bë plagë e rëndë. Unë mu më mërmenja këtu në gjarjet e fundit se ndodhe që pra me dhaja vajza re që ndodhe pikrish në Kumanov atje që e gjetën të vdekur që nuk dihet, po është rast të dyshim që ka myt dikosh. Mu më mërmenja të na është problemi se edhe njerëzit kalojnë nga shtresin, nga ngjarjet që kalojnë gjatë jetës, po sigurisht në familje edhe nga shtresi bin depresion. Të na depresioni nuk trajtohet kërkon. Unë shoh këto në Gjermani jeton edhe ti vetë edhe din që për më të voglin sen këto një po tham njëri në atë aspekt ose personi shkon te psikologët dhe kërkon një këshill s'pari nga ai, për shembull ç'është puna, rri mërziton, jam nervoz, jam knej, jam anej e kallzon në rastin çka brenqa. Pe kur je le që mon men këto të shtin që thojnë edhe me tregu jetën tane. Edhe në shumë raste ka që unë një personalisht që jënë ardhë përfundim të shërimit nga depresioni. Të na njerëzit bin depresion se di kërkosh e merë pushkën edhe dele my dikan. Ata mërmenja që edhe kja ndikan të na depresioni e këtu gjona që me të vërtet janë tabu të na. Është marrëm i tha dikujna, unë jam depresion edhe më dohet me shku me kërku ndim të mjeku që është për këtë smundje për quj. Lule, na kemi sa dush psikolog, na kemi sa dush psikiatër që merren me këto probleme edhe këto plagë të shoqërisë, sepse shoqëria e Kosovës... Sa shkojmë na flamur edhe i vizitojnë ata se na me pas kem, po sa shkon shqiptari i Kosovës edhe i viziton. Unë për vetin nuk di shumë që ato ku jetojnë në Drenit, nuk ni derisa das një as si person që u shku njëherë në jetën e vetë psikologi me kërku ndim, pa më parasysh rastet që ju ka ndodhur. Problematika është se për këtë hall që e ka shoqëria e Kosovës e që nuk po na hiqet, nuk duhet me pyet pse nuk po shkon. Ato duhet me pyet çka po të shtyn ty që mos me shku. Unë e kom pas kësaj vere një rast shumë tragjik, ku kemi qellu rastisht të një familje shqiptare, edhe aty e kanë rreh gruan e familjes në sytë mysafirëve, edhe është quë e ka rreh vjihra, e ka rreh burri, e ka rreh kunata, 100% invalida ajo, një në kom se ka heq, edhe e kanë rreh gruan në sytë mysafirëve, edhe plus del edhe bërtet gruja, vjihra asaj, o ka përthejke për floksh edhe lidhe për traktori edhe ngrehe zhak. Tashe një grua t'ilë, ti nuk i nevoj me qute psikolog as të psikiatre heq. Ajo është mentalisht e smur, atë nuk ka mundësi kërkush me shëru për asajna. Edhe nga këko moment i kësaj vere, une e ku marrë një vendim që me kënda që rri, që e meriton me diskutu me ta, që ka fëmi për martes, të lutem mos merë në shpi një grue e cila nuk e ka dikan për familjes, pra thjesht me thonë që i thomi nan ka ton jetime,
që nuk ka kush i del asaj na zot, se të kish pas që ajo grue që kush i del zot, një vlla, një bab ose dikush tjetër, nuk kishin me veprue ajo familje në atë mënyrë ndaj saj. Kështu që duhem të përgatitim fëmijët që të mos vijë deri te kjo gjendje që po na nxin një farë mënyre edhe jetën private, personale, po na ndryshk edhe shoqërinë, edhe mirëqenien e shoqërisë, edhe edukatën e shoqërisë. Kështu që psikologët nuk munden me ndiku tek secili. Është mirë kur njëri e sheh dikën që nuk po bën, nuk po i shkon, se neve po na shkon gjysma e jetës të u marrë me dëshira, e gjysma e pjesës tjetër po na shkon të ju ankup se nuk po mundemi me realizu ato tjera dëshira. Kështu që është koha që si shoqëri të emancipohemi, të edukohemi, edhe të kthehemi jetës normale, jo jetës më na pa dikush, edhe me thonë dikush se kush ishte ai, mirë po kur ti e takon një person në rrugë, edhe nëse fare nuk e njeh ti ata, mirë po me pasat mundësin, edhe me pasat efektin që vetëm nga buzëqeshja ati personi, që me ty kalon rrugë, me kuptu që ai njeri është njeri i mirë. Nuk ka nevojë me marrë revolin, nuk ka nevojë me marrë Kalashnikovin, sepse ato janë elemente, janë vegla krimi, nuk na duhen. Po, është problematika se vetëdijsimi, edukata në familje, qysh e edukojmë, kënë e edukojmë, edhe pse edukojmë, na mungon shumë ky trekëndsh. Ata fëmijë që rritën në dhunë, që e shohin se baba për ja urreh nonën, ata kanë me qenë tillë që nesër kur të martohen, qoftë femër, qoftë mashkull, ai ka me vepru në atë mënyrë se thot baba jam e ka rreh nonën edhe duhet me rreh, ose sikur ajo vjehra që të thash, po që ka kogale theke se edhe mu më ka rreh dani. Po tash që të ka rreh ty dani o i zoj, nuk është të thonë tash ti me thonë djallit tënë që u kape gruan tonë nonë 4 fëmijëve, ajo nëse nuk është në gjendje asë një punë me bo, le të jetë invalida ajo, duhesh me qenë mirënjohës si ti ka lind 4 fëmijë, edhe ata 4 fëmijë i kinë shtëpi, edhe ata kur të rritën do të jenë pjesë e krahut edhe e shpinës juve. E jo me u marrë me ato punë. Kështu që problemi, puna më e madhe është tek edukimi i shoqërisë si në Kosovë, edhe kësajna që është jashtë, që jetojmë edhe në Mërgase, edhe na nuk jemi fort për sofrën e parë. Edhe na i kemi ato teket, po ta ka bo tash ty, po tash për minute, se që thujnë ata, duhesh edhe ti me bo. Jo, duhet situatën me pas në kontroll, edhe duhesh me i tregu ati, nëse din, po nëse nuk din, atëre pyeti dikën tjetër që është i përgatitun profesionalisht edhe din me të dhonë këshilla, po edhe me marr hapin, edhe me bo veprimin. Pikrisht këtë pyetje desa ta baj që a është edhe mos komunikimi kur njëri ka një problem familje, sidomos në mes çiftëve, apo në mes vjehrës e rejs, mes familjarëve ato që ndodhë, mos komunikimi edhe mos shprehja pikrisht me njerëz besueshëm, se gjithku njeri nuk mund. Por apo a është edhe kjo arsyeja që njeri po mushet se a ke pa kur të falsh me dikan, edhe merr një këshill për një hall, për një problem, për një diçka që e ke, njeri sa do pak e qetëson veten, po edhe merr ndoshta një këshill të mirë edhe nuk vjen deri te ma e keqja. Ma mërmenja ne nga këto gjana që mos të zbulohet çka po ndodh në familjen time, maj, merë pushken, del me të gruan, del me të vllaun, del me të babën, del me të agjen, e kështu që ata mërmenja që edhe kjo ka ndikon të i majt në aksenet tabu që kena në familje, mos të din halke, mos të din familjarët, mos të din daja, mos të din tezja. Sikur të komunikon edhe të qetë atë më lep, të trega rastin për çka ka, ndoshta kishte gjetë zgjidhje dhe mos me ardh deri tek vrasja. Lule, kjo që thute, kjo mbajtja fsheft e problemeve është një pe aty në shkaqeve, mirë po generator tjetër, që është me një përqindje shumë atë madhe, është se zakonisht ato familje cilat i kanë problemet e njëjta,
ato gra, po flasin tash, kërkoj ndjes për gjitha juve të gjinisë femnore, po ekzistojnë ato që ato bëhen bashk edhe kur gjë nuk është e jotja, çka është e jemja, po edhe ajo e asajna është me azese e jonja. Edhe tash kur të mlidhen gjitha këto që i kanë këto probleme në familje, zakonisht këto mlidhen kur janë të lashet me gratë e fëmijëve tyne, djemve tyne, këto probleme i rrisin, i nxisin edhe i bojnë tamam eksploziv për shoqërinë. Sepse ato nxisin urrëtie, ato u japin flok, do thotë aty ku problemi e takon flokën, aty nuk ka perspektivë. Po generatori edhe elementi kryesor janë pra këta njerëz që i kanë problemet e tyne, ata nuk e diskutojnë se qysh me zgjedh këtë problem, pse nusja jote po bën këtë zhurmë, pse dhondrë jote po bën këtë zhurmë, mirë po ata i nxisin problemet, ato duhet me myt, ato duhet me vra, edhe ai nuk është kështu që këto problemet e brendshme që janë, e që i diskutojnë ai grupi i vogël i njerëzve, ata janë problemet që e takojnë flakën gjithherë. Gjithherë ku takohet flaka me problemin, aty nuk ka perspektivë, aty ka vetëm humbje. Edhe në fundit, edhe ai tash pe marrim shembull me qenë se ka ndodhur ai sot, tash kur të mëzojnë ato, tash të çojnë në burg e kur të mshële dera, të bën bram Chelsea ato, ai e din se çka ka bë. Po është vonë. Është shumë vonë për ta. Pra problematika kryesore jemi ne si shoqëri, si element përbërës shoqërisë, duhemi me eduku personalitetin tonë, mos të cilemi se kush është ai çka boni ai edhe a ke me tesha të zeza, me tesha të bardha, a ke i lam, a ke i shpërlam, a foli shumë, a foli pak, a i kesh vesht e mdhaj, a i kesh vesht e vogël, nuk merremi me këto punë, po të merremi edhe me ata që janë të lumtur, nuk jemi kundër tyne. Mirë po ata që janë të lumtur, le të na ndihmojnë edhe neve që jemi të varfër, ta edukojmë edhe varfërinë tonë, përderisa edhe ata kanë eduku lumturinë e tyne. Që kur të vim kontakt njëri me tjetrin, i pasur edhe i varfër, kur e kemi atë edukatën e gjendjes tonë sociale, neve na bashkohen ato pikat edhe e dim na të gjithë për jetës përditshme, se tash sa ma shumë me pas piksel, bëhet fotografia më e mirë. Kështu që sa ma shumë të kemi kontakte sociale të mirësfillta, që na lidhin për jetën që e bojmë, për jetën sociale, këto probleme nuk kemi me i pas. Flamor, unë të falenderoj shumë nëse s'ki me shtu diçka për fund. Unë e fundi çka është, kisha me thonë Lule që si popull, si pjesëtar kësaj shoqërie, ta ngritim sa ma shumë pozitën e grusë shqiptare. Unë nuk kam kurgjë as kundër fesë, as nuk kam kurgjë kundër tjera, mirë po unë veç një e di edhe po ta them, si një moderator e shkëlqyshme që je, me edukat, kulturë edhe përgjegjësi të plot, unë e di se gjitha ta babalar, gjitha ta gjyshër tonë që kanë vdek për me përparu grunë shqiptare, atë lufta e tyne, gjaku i tyne ka më na vra. Do thot po na vjen edhe sot në pikë pyetja ajo. Sepse na nuk po i kushtojmë rëndësi edukimit, edhe ngritje sa më nalt të grusë shqiptare, po ne mundohemi që atë sa më pak ta mbulojmë atë, ta veshim atë, t'i japim ngjyrë tjetër, që ajo të kuptohet vetëm si një fabrik për me lindë fëmijë, se qysh do të rritën ata e qysh do të edukohen, nuk e kemi problem. Pra, ndër të shtëpisë, kush do që hyn mrena, duhet me shkrue atë thonjën e pedagogut njoftën shqiptar, që e ka shkru edhe thot, ta qësh një fëmijë në kom, është njësoj si kur me gropos një grop me gjilpon. Kështu që përderisa neve nuk e kuptojna këta, çka do të thot një nom, me rritë edhe me qunë kom një fëmijë, pej moshës një vjeç, pej moshës një dit edhe deri një vit, cilat mundime i ka, cilat maltretime i ka,
edhe cilat kushte asaj duhet me ia plotësu, edhe në çfarë gjendje ata duhet me toleru, do të mbetemi shoqëri edhe ma patriarkale, edhe ma tradicionale se sa që jemi sot. Falenderoj shumë Lule, kërkoj ndjes për të që e zgjatëm kaq shumë, po këto tema që ti ke marrë sot, kjo është temë shumë edukative, është një temë që e prek secilin që ka ndjenjë njerëzore, që e ka një pikë qëllimit që si shoqëri të shkojmë përpara. Të mos na ndodhin këto gjëra. Falenderoj shumë Flamor për telefonatën, ishte kënaqësi dhe zoti mos të kema këse raste. Qa me thonë, natën e mirë, respekt nga ona ime dhe gjuhëm herave tjera. Shumë nderime Lule, emision të mbarë, miru ndëgjofshim hera tjera. Faleminderit gjithashtu natën e mirë. Me nderqash, natën e mirë. E kishëm pra edhe Flamurin nga Gjermania, është e drejtë çdo kujt të jap mendimin e vet, mundi mos të ketë mos pajtime, por ju sharje fyrje, mos më detironi me javë shly komentet apo me javë ros blok, gjithkush e jap mendimin e vet, kështu që kujdes. Do përpiqem të marr telefonuesit që na kanë telefonu, shpresoj ti kam në linje, nëse ju unë do të shkoj pak me një pauzë, e kam telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mi emra ma mirë se na erdhe Abedin. Përshëndetje, mi emra më të mirë se gjitha vendosë. Abedin, si kaluve, sa da vludhe, apo si ke kalu sot? Mirë, fëndet, me kalu mirë edhe na si çdo ditë tjetër, shto punë, shpe punë, një vonë si robotët. Por jo si kalu punë. Valoj, që është njëjtë si kërti, edhe na, punë shve. Na gërbeqartë jetën e kena 99.9% punë shpe. Një fund t'javës nashta na del pak kohë e lirë, me dalë dhe në për në shiture, se mi pi një kafe, se me shku të na i se befë, se mrena jove punë shpe, as gjo ma shumë. S'ka me bon. Tërë punën nuk lodhë më realisht, as kur gjonë që s'lodhë ma shumë sa si këtë dëgjesht disa rastet e tila, si kur që ishte rastet e Sudit dhe shumë rastet tjera që pojnë të gjejmë gjitha ditë. Thonë drejtën në këto ditë jam një shumë keq, shumë i mërzitur dhe besa edhe po ligëm gjitha ditë. 2 raste kënë ma heret. Njerë i vdish në punë nga i fraktur në zemër, i fshatit Cerovik, komunë në Klinës. Tjetër i vdish që rarë nga 4-6 duke punuar, po ashtu edhe i njëjtit fshat Cerovik, në vend të punës. Dhe tash, 2 vëllezër të vrarë, nuk di ku me shku në rrethin tonë, nuk di ku me shku shembull në raste matrona, raste dëmshme. Unë për vete e ndoj dhimbjen së bashku me familjen e tyre, me ata njerëz që i ka njoft, edhe vetë i kam njohur të gjithë. Besa që të po na lodhin dhe po mërzitëm mas shumë ti. Abedin të kuptoj, me qenë se i cike edhe me emra që me të vërtet janë në raste të rana, edhe ato që kanë ndodhur aksidentalisht pranë vendin e punës, se njeri po shkon për, që thujnë në këtë fjallën e popullit, për idaret të familjes e të fëmijëve edhe të ndodhin ato aksidente në vendin e punës, ndoshta nga paj kujdesia e pronarit, po edhe nga paj kujdesia ndoshta edhe punëtorit. Tash na nuk mujmë i paragjiku asnjën e parë, por me të vërtetë këto rastet me këta persona është në raste tragjike dhe është zoti që mos përsëriten asnjëherë. Por rasti i fundit që sot ka ndodhur ka qenë një rast që me të vërtetë na ka prek shumë. Rast tragjik. Rast kriminal, mujna me që nuk e di që shë krim maj madhë në familje, ajo është krim familje, kur aj ka qenë pikërisht bashkërt i motrës tyne, aj është krim familje.
Sa ta mërmeni aty, a kish mujt mu parandalu kë rast që ka ndodhë sot, çfarë mendimi kiti? Që rastet gjithmonë mund më parandalu. Por nas shumë njerëz njohim që e nxisin rastin. Nuk mundohen me ndalu dhe me zbut situatën, por e nxitim rastin për me ardhur deri te ky moment. Unë jam kundër disa persona dhe po ashtu edhe para folësit tem, që thojnë i ka fajet ta, i ka fajet ky. Ose u dosh më do, ose u dosh me pun kështë. Unë nuk i mendoj të sene kur nuk e di rastin të komplet, që shka mujt me ndodhë. Por edhe nëse di rastin komplet, që shë ka pro punën dhe këtë, nuk e jam onaj njëri që duhet me full, duhet me të bu mena dhe këtë farë pune. Se këto janë dy mashkujt një familje që në hinë dhejp. Më sinjshin sot hinë nesër, ata sot ka ndodhë rasti. E na mu qu me full, gjona që ka të na vjen guj nuk banë. Edhe këto me parandalu kanë mu të parandalu njerëzit dhe familjarë të ati dorasit. Se nëse ndahesh me gru ose me burr, nuk o fundi botës. Ti për kontrazi duhet me përkra nësi je fajtur dhe duhet me ndihmu me rrit ata fëmijë. Edhe jo Milan edhe pa askan në familje. Këtë rast, unë për veti nuk më me komentu shumë, se më ka prejkë edhe mu, se i kom njoft. Por inshallah, dhe zëtë se në shkrejtë, do të thënë inshallah rast i fundit. Amo edhe me dënu me vdekje, nuk mjafton e dënim. Ta dytë që janë vra, janë një familjes se veç punë të vete e kanë këqyrë. Nuk janë një familjes se ka sjellë çdo herë probleme. Nuk janë një familjes që kanë vjedh. Nuk janë një familjes se kanë ditë dhe që janë mundu me kësë trajtu dikan. Ta kanë ditë me dhënë respekt, kanë ditë që ka është puna, neri, shoqëria edhe rrejti. E për këtë arsye nuk ban as mi komentu se nëse nuk i nje. Zdi për zoten nuk kam fjallë, ras shumë e ranë dhe zoti dhe mos ndodh ma as njëherë. Mujna mos mu pajtu asësi me mendimin e parafull, se o pa aty në qa na telefonojnë tash, por as njëherë të paragjikuj na kërkan, gjithkush ka drejt të jap mendimin e vetë, gjithkush paragjikuhet vetë çka flet. Ne nuk jemi me paragjiku kërkan, po si do që tjetë lutëm që mos ndodhin kësi ratës, se me të vërtet po ka për ditë e ma shumë, veçëm sa janë duke ushtu për ditë, për këtë qardhje katastrofë. Katastrofë, nuk e di. Vendas për zoten, nuk kam fjallë, nuk kam koment, nuk di qatë shtaj. Unë për veti mu më kanë hup fjallë krejt. Edhe mu për zoten, se është rast shumë e dhanë. Me pas kam për shambull një pa njohur që i ka vra në rrugë dikon, apo një kafe, apo dikon në rrugë, apo një diqka. Amo me ardhë për shambull të dhanërë, pa mor pasysh probleme që ka pas ai me motrën e tyne, me bashortën e vetë, njeri nuk ban me ardhë të shpia dhe me vra. Duhet zgjidhen me dialog, duhet me gjetë dikan që din me gjetë një zgjidhje për këto probleme që ndodhin për fat keq, edhe ka ndodhur çdo herë, sidomos rastet më të rënda që ka ndodhur, të navrasjet ka ndodhur çdo herë për shkak të gjinisë femrore në shumë aspekte, e kjo është për keqardhje.
Kjo për keqaf. Tëre lule, në shumicën e rastëm na gjinin femërore pëllojmë fajtore. Ju që është fajtura aja, po po nis na për veti, nëse unë duraj 10 vjetë për hirë të fëmijëve të mi, dikur mushet, do të mi thos stop, kum nejtë që 10 vjetë, 15 vjetë me ty, po nuk moj mo, as psikisht, as dhunë psiqike, as fizike, nuk duraj, do të mi ka fëmijën me ecë. Ato ndodh problemi. Ajo një ku do të me shku, që do me shku, tlap, hin, fjall, ec, nuk e len, nuk është i pajtimit, të vjen deri të divorci, edhe këto, se nuk thashën e për diçka që gratë janë fajture, se gratë nuk janë fajture, po këto është problemi. Jo, nësë po thonë për ty që the, unë nuk po thonë për ty që the, por po thonë për shumë persona që po e thojnë. Ka mujt me bon ashtu, ka mujt me bon ashtu. Kur nuk mund me thonë ti si ka mujt me bon, aja gru mu da dhe me mbyll fjallët. Aja gru është nda. Aja gru nda. Ti nuk mund me thonë kur njëtë me lan fajture se nuk ka gru, as nuk ka femën që e qëtë dhanë para plumi për as gjonë këtë botë. Ma para del vetë, se sa e që dikan tjetër para plumi, unë jam e shumë sigurët, nuk ka mëtë se që të lanë ashtu në pritë. Por gjonat kur të vinë, kur të thëruen, fjalimet, fjallën, edhe e bjen dhe i të vrasja. Por njeri do të më konë pak ma i motër, ke kriju familje, ki fmi, me ne për fmi. Jeto me gru, me ne për fmi. Jeto me burë, me ne për fmi. Mos me ne mo për aspër qajnë. Jo me shku me shkatru një familje, dhe me myt një familje, një hek 2 mashkë për një shpije. Pikrisht të na shqiptarët, ndarjet nuk i akceptojnë edhe nuk e pranojnë realitetin, edhe çdo herë ka ndodhur, edhe ka me ndodhur se e kena kryt, e kena si që kjeta volin të ngrit, pse më da gruja, ose pse o da burri pej gruje, edhe këto problemi, katastrofë. Te di vetë jetën në Itali edhe din që këto divorci apo ndarja nuk ka kur gja, absolut, dahen edhe jesin shuk edhe shuk të mirë, me burrë ose me gru takohet, me ish gru nëse ish burrën, edhe pin kafe, rrin, aj rrugës vetë aj dvetës, aja është gja normale, gjaja ma e poq, edhe ma e mira është divorci edhe me mejtë miq e me mejtë shuk. Se jo, po dahna edhe hajde tash të vraj, ose duke di, ose të vraj grunë, ose të vraj burrin, ose të vraj një familjar, se po nxirë hak, pse mu ka da gruja, po qa kanë 5 vllaznia, pse unë nuk du me najt me bashortin tim, qa ka 5 vllave jam, aj nuk ka me qu jetën me ta, aj nuk mundëm detyra në mu me najt me dhun, me familjet burrit, kur kam dhun pe burri, apo pe familjarve të burrit. Mare ndahet burri me gru, edhe shumice në rastet 80-90% se nëse gruja nuk ka anshmet meta, si që i ka probleme me men, ndje dhe me shumë zona tjera, nuk i takojnë fëmija, se 90% në rastet nëna i merë fëmin. Por pas ndarjes, burri çdo herë ka me punu dhe ka me ndihmu për me rritë sa fëmin. Po. Edhe ka me shku me marrë fëmijen, sa herë që ta ka një javë të shembull, ose nëse më jesin raportet mira, e leja gruja mund i merr edhe 10 ditë nëse dëshirë. Pastaj një shumë raste. Kur e merr fëmin, një ditë shkon e merr gruja, ose qysh i kanë kohën e punës, e qenë gruja e merr burri, edhe që janë të ndalë. Për shkolle. Shkon burri blen fëmijës vet, telefon, veshmothje dhe gjanat elementare që ka i duhen një fëmije. Edhe që është ndarë me gru. Por na jem populli prap pa mbetur. Edhe kom thonë, edhe ka me thonë gjitha herë se na nuk shohëm ma largë sa si hunën që e kemi. Ky populli jonë veç frikën e ka ditë hak dhe asë gjanë tjetër. Neve veç frika në ka mojtë bashkum. E mos e zërojmë temen ma shumë. Unë e ndjej keqar dhe për të rast që po ndodhin.
inshallah nuk dëgjoj më kur një jetë në trojet shqiptare që ndodh një vrasje. Inshallah, zar është, mos më ndodh. To është Zoti që njëherë e përgjithmonë të rregullohet ky ligj, kjo drejtësi, që çdo vras mos të lirohet kur një jetë më. Se njeri që vret njëherë, ai vret gjithmonë. Vendas, të falenderoj shumë nëse s'ki me shtu diçka për fond. Unë ju përshëndes juve, nuk më ndoshta me thirr, po thira për shumë të s'kem konë për telefonat. Por shpresoj dhe besoj se inshallah të Zoti një herë për gjithmonë vëdësohem. Ashtu që jemi na fëmijë dikuna, edhe ata janë fëmijë dikuj, edhe ata janë prind. Duhet me menu sa ki qef me zjetë ty, mëse apo qa s'ki qef ty të zonë diçka, në familjen tone, në trupin tënë, mëse apo dikujt. Se dha e ndijet njëjë si kur ti. Faleminderit shumë Vendas. Natën e mirë, natën e mirë dëgjoj. Gjithë mirat e dëgjojmë tjera herë. Natën e mirë tonë. Të nderuar dëgjues, e kishëm edhe Vendasin Abedin Berisha Drenica nga Italia, ku e falenderoj. E kështu të nderuar dëgjues, kemi ardhur në përfundim të emisionit, me qenë se jemi që 2 orë e 30 minuta së bashku. Unë shpresoj se edhe i kërkoj falje se i kam edhe disa telefonata të humbura, por me qenë se kemi kalu kohën në rregull, jemi që 2 orë e 30 minuta me ju. Kështu që të kërkon edhe ju kërkoj mirë kuptim, por e di që kuptan edhe mu, me qenë se edhe vetë për Zotin jam e lodhur nga obligimet e mia familjare edhe të punës, kështu që me ka që po ndohem dhash Zoti që kësi temash mos na përsëriten edhe mos të kemi në radion tonë, në Radio Zërin e Lirë. Edhe njëherë në emrin tim dhe të stafit tim familjarve ju shprehen ngushëllime për humbjen e 2 vëllezërve që ka ndodhur. Ju që në telefonuti ju falenderoj nga zemra, respekt për të gjithë ju që dhatë mendimin e juaj, po edhe ju që në shkruat këto në komente. Unë ju kërkoj falje se kishte komente rreth teme, por nuk arrita t'i lexoj dot. Ju kisha thonë për fond që shprehni lirshëm, mos paragjikoni, por japni mendimin gjithkush drejtën atë çka dëshiron të jap, se çdo herë te Radio Zëri i Lirë respektohet mendimi i çdo dëgjuesi që thirr apo shkruan. Pa sharje, pa ofendime, pa asgjë tjetër, vetëm me respekt dhe dashuri për njëri tjetrin. Kështu që unë edhe njëherë ju falenderoj. Këtu pëndohëm duke ju thonë natë mirë, gjëmë ta me gjëmë qëjtë mirë në beqë dhe mirë dhe gjushëm në emisionet tona të radhët. Deri atëherë, kaloni bukur, tonë. Ditët po kalojnë, ti nuk je maskun, koha po më shkon në qetësi. Ende ma mën shpresa se ti do të kthehesh, e të më sjellësh lumturinë. Ditët po kalojnë, ti nuk je maskun, koha po shkon në qetësi. Ende më mën shpresa se ti do të kthehesh, e të më sjellësh lumturinë. Pas kanë qenë për bukuri,
nuk i solli, qka do të bëjmë jeri pa ty. Pranvera ka lullet kanë qel, pas kanë qel për bukuri, por zemrësime ilaç nuk i solli, qfar do të bëjmë jeri pa ty. S'kam lind që të vujnë këtë bot, deri kur në kështu do të pres. Apo zemra ime ka nevojë gjithmonë, deri sa të vysh këtë të vdes. Ato pas kam lind që të vujnë këtë bot, deri kur në kështu do të pres. Ato zemra ka me bu gjithmon, deri sa të pyshket e të vdes, deri sa të ndryshket e të vdes. Prej dashnijes qka kam vetmoj, as më ke as nuk të kam. Prej dashnijes qka kam vetmoj, as më ke as nuk të kam. Kusht ka marrë prej dorës tem, haram breja boj haram. Kusht ka marrë prej dorës tem, haram breja boj haram. Haram, haram, krejt haram, për krejt ditë që supam. Çdo sy tjetër që t'ka pa, haram prej meje ka. Çdo sy tjetër që t'ka pa, haram prej meje ka. Haram, haram, krejt haram, për krejt ditë që supam. Çdo sy tjetër që t'ka pa, haram prej meje ka. Çdo sy tjetër që t'ka pa, haram prej meje ka. Mërzit mojim ka marrë mali shumë e pa. Krejt pranveran këtë dynja, për mu vjeshta kan me u ba. Krejt pranveran këtë dynja, për mu vjeshta kan me u ba. Haram, haram, krejt haram, për krejt ditë që supam. Çdo sy tjetër që t'ka pa, haram prej meje ka. Çdo sy tjetër që t'ka pa, haram prej meje ka.